Jo, përshëndes të gjithëve, mirëseerdhët në këtë hapësirë informative, unë jam Habi Hoxha. Samiti i procesit të Berlinit ka mbledhur sot në kryeqytetin Gjerman, liderët e Ballkanit Perëndimor, mes tyre edhe shefi i qeverisë shqiptare Edi Rama. Gjatë hapjes së samitit procesit Berlinit, kancelari Gjerman Olaf Scholz lavdëroi përparimin e shteteve të Ballkanit Perëndimor në bashkëpunimin rajonal. Ai vuri theks të veçantë në kontributin e Kosovës dhe përgëzoi për arritjet e fundit në kuadrin e marrëveshjes së tregtisë së lirë të Europës Qendrore, CEFTA. Procesi i Berlinit, i cili u themelua 10 vite më parë, ka për qëllim mbështetjen e vendeve të Ballkanit Perëndimor në rrugën e tyre drejt bashkimit evropian dhe promovimin e iniciativave rajonale. Scholz theksoi rëndësinë e këtij bashkëpunimi për të përballuar sfidat ekonomike dhe sociale. Kancelari njoftoi në shkrimin e dy dokumentave të rëndësishëm që do të lehtësojnë jetën e njerëzve në rajon, me synimin për të forcuar urat lidhse mes rajonit tonë dhe bashkimit evropian. Kryeministri Rama do të flasë pas sesionit punës për bashkëpunimin dhe tregun e përbashkët rajonal. Procesi i Berlinit nisi rrugëtimin në vitin 2014 nga kancelaria gjermane Angela Merkel dhe qëllimi kryesor i formatit ka qenë të mundësojë vendeve të Ballkanit Perëndimor të afrohen më shumë me bashkimin evropian, teksa presin që të antarësohen në familjen evropiane. Në një intervistë përpara nisjes së samitit Berlinit, kryeministri Edi Rama tha se Gjermania dhe vendet të tjera që mund ta mendojnë Shqipërinë si një vend për emigrantët duhet të gjejnë partnerë të tjerë. Rama saksoi se marrëveshja me qeverinë italiane është ekskluzive. Pak ditë përpara mbërritjes së emigrantëve të parë në Gjadër, kryeministri Edi Rama refuzon publikisht mundësinë e një marrëveshjeje tjetër për ata që kalojnë ilegalisht kufijtë. Ndonë se Shqipëria ka kryer detyrën e saj europiane me pritjen e emigrantëve që shpëtohen në detin mesdhe, duke frenuar migracionin e palishëm në bashkimin europian, marrëveshja me Italinë është ekskluzive. Gjermania duhet të gjejë një tjetër partner, ka thënë kryeministri në një intervistë për Reuters, për paranisjes së samitit të procesit të Berlinit. Dita e nesërme do të jetë një ditë e rëndësishme për marrëveshjet e tregtisë së lirë, ka theksuar Edi Rama. I pyetur për zgjedhjet parlamentare të vitit 2025, kryeministri e ka bërë të qartë synimin e tij për një mandat të katërt qeverisës. Plani është të kandidojmë. Unë besoj se duhet të kandidoj sepse ka punë për të përfunduar. Në këto tre mandate ne kemi bërë gjëra të mahnitshme. Shqipëria ishte vetëm një lajm i keq kur bëhej fjalë për lajme, por tani kemi kapërcyer tavanin e 10 milion turistëve në një vend ku turizmi ishte një ide e mirë, por nuk ishte bërë ende realitet. Ka ende shumë gjëra për të bërë, siç është lufta kundër korrupsionit, që duhet të jetë një luftë e pakthyeshme. Kryeministri Edi Rama merr pjesë këtë të hënë në procesin e Berlinit me liderët e Ballkanit Perëndimor dhe përfaqësues të Bashkimit Evropian, një ditë përpara çeljes së grup kapitullit të parë të negociatave në konferencën e dytë ndërqeveritare në Luksemburg. Ne qëndrojmë tek ky zhvillim i cili është në fokus të aktualitetit gjatë ditës sot, me ose çfarë po ndodh në Gjermani, samiti dhe procesi i Berlinit në këtë vit i cili hyn tashmë në vitin e 11. Do të kemi një komunikim të drejtë për drejtë përmes Skype-it profesorin e shkencave politike nga Kosova, Dritoro Arifi. Lidhemi me të. Profesor Arifi, ju përshëndes, ju falenderoj për kohën, mirë se erdhët në ABC News. Përshëndetje, faleminderit për ftesën, mirë se u gjata. Profesor, për ta nisur me procesin e Berlinit, hyn tashmë ky proces në vitin e tij të 11, është iniciuar në vitin 2014 e kancelaria gjermane Angela Merkel dhe për shkak po themi të pozicionimit historik Gjermanisë nga Ballkani Perëndimor dhe tentativës që ka bërë në mënyrë vazhdueshme për ta tërhequr drejt Bashkimit Evropian. Sipas jush, pas një dekade, sa i ka arritur po themi objektivat ky samit, ky proces? Po si zakonisht çdo iniciativë e formatit të tillë nga Gjermania që ka të bëjë me procesin e Berlinit, pra është ka qenë një iniciativë jashtëzakonisht e mirë e menduar, por nga aspekti i po themi implementimit normalisht që ka çaluar sepse po flasim për një rajon të Ballkanit Perëndimor ku ende shoqëritë nuk janë po themi të vetëdijsuara për këto procese sepse çalojnë në shumë fusha të shtetë formimi dhe shtetit ligjor, kështu që këto kemi hasë, këto ma shumë janë probleme politike, së sa që kanë qenë teknike, për mande implementimi saj edhe në qeverit e ndryshme të vendeve të Ballkanit Perëndimor, ka hasur në një, po themi më shumë, në një qeverit të ngurta, të cilat nuk janë fleksibile dhe nuk janë, po themi, të hapura se përket
proceset e Berlinit. Dhe tash, pas 10 viteve, po vreje që ka morë një formësim jashtë zakonisht të fuqishëm, pra po vrejen ga dalë ato frytet e këti, e kësaj, në fakt, iniciative, dhe një farë mënyre, shtetet janë pajtuar që të pajtohen, që të levizin së bashku në ekonomin, po themi, ekonomin e tregut rajonal, duke bërë lëshime politike, sepse po. Në fundë ditës e kanë kuptuar që pa këtë bashkëpunim, vendet nuk mund të fuqizohen në asnjë mënyrë, dhe pra që nga mobiliteti, pranimi i diplomave, shkëmbimi madhrave, njerëzve, dokumentave, tjera, tjera, e ka bërë ekonomin e Balkanit që të lëviz me një dinamik më të përshpejtuar. Por, ende ka punë shumë për të bërë. I kemi dy vende problematike të cilat nga njerë krijojnë probleme të paqena, si që është Serbia dhe Bosnia e Hercegovina, por së fundit kemi edhe Maqedoninë Veriore, e cila ka një qeveri pak me ngjyrime nacionaliste. Por, si do të qoftë, ky proces po vrejet që e ka formësu një mentalitet më europian në këto vendet e Balkanit perëndimor. Po, profesor, për qenë konkret edhe për qëndruar te objektivi kryesor që është afrim, po themi, vendeve të Balkanit perëndimor në rrugën e tyre të integrimit drejt bashkimit europian. Jo më larg se para disa ditësh Shqipëria mori një tjetër lajm të mirë për sa i përket integrimit, do duhet të jemi realist në lidhje me këtë. Mbahet me datë 15 tetor konferenca e dytë ndërqeveritare, hapen të tjerë kapituj, pra Shqipëria duhet tashmë se e ka të shtruar, po themi, në një farë forme procesin e saj drejt integrimit europian dhe duket është ndarë edhe nga Republika e Maqedonisë Veriut. Po të tjera problematika duket se ka Kosova. Kosova në fakt ka bërë, po themi në thonjë za, edhe një luft politike për të mbështetur më tepër procesin e Berlinit, se sa Balkanin e hapur që ishte një tjetër iniciativë. Si pas jush, sa ka përfituar Kosova nga procesi i Berlinit që e ka kërkuar me insistim ndër vite? Po, Kosova nuk e ka fillu procesin e Berlinit, do fillu shumë herët. Kosova, thuaj se të gjitha qeverit e kanë refuzu Balkanin e hapur. Pra, Balkani i hapur nuk është projekt i keq, por ide e keq e kopjuar. Pra, kjo është pse Balkani i hapur nuk ka funksionuar dhe nuk do të funksionoj. E kam fjallën, me qënë se Kosova, Prishtina, ka insistuar më të evrë, sidomos Kryeministri Kurti, tek procesi i Berlinit, sa ka përfituar nga ky proces, në fakt, në vetë vete? Po, Kosova përfiton sepse marveshët që në shkruar, në kuadër të proceset e Berlinit, jenë obligative. Pra, për shembull, njohja dokumentave, vula doganore, proceset, të gjitha çdo marrëveshje që është arritur, janë ratifikuar edhe në kuvendet e vendeve të Ballkanit Perëndimor. Përveç se një ratifikim nuk ka ndodhur, Bosnia e Hercegovina nuk e ka ratifikuar ende, për shembull, lëvizjen vetëm me letër njoftim mes Kosovës dhe Bosnia e Hercegovinës. Dhe sa sot, Kryeministri Kurti e lajmëroi që Kosova në mënyrë unilaterale do t'i njohë kartat e identifikimit të Bosnjës e Hercegovinës, pra ata mund të lëvizin nga 1 janar i vitit arshëm në Kosovë pa ndonjë procedurë shtetë, nësa Kosova ende nuk ka. Po kjo është ajo real politika për të cilën ne kemi folur që 4 vite, pra në farë mënyrë edhe Kosova ka humbur kokot, sepse 4 vite janë shumë për një vend të vogël dhe që ka probleme të theksuara politike jashtë Kosovës, pra da i tash presioni do të bije ekskluzivisht mbi Bosnjë e Hercegovinën. Një farë mënyrë Kosova përfiton sepse integrohet e barabart në të gjitha vendet e Balkanit perëndimor. Pra, sot në procesin e Berlinit, Kosova ka qenë e barabart dhe Serbia, një farë mënyrë, kjo është ajo njohja de facto, që po ndodh gradualisht nga dalë, por po ndodh. Dhe këtë ne shumë nga dalë po e kuptojmë. Mendoj që kemi përfituar shumë, por se si ne e kemi nënkuptuar dhe implementuar këtë nënvizim, kjo mbetet për të parë. Të pyes pak edhe se si e keni parë ju politikën e qeverisë Kurti në gjithë procesin integrues të vendit drejt bashkimit europian. Jo pak herë, qeveria Kurti është kritikuar nga ndërkombëtarët, është kritikuar nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, nga bashkimi europian, ka qenë një zëri të dërguarit si zoti Escobar, ashtu edhe zoti Lajçak, po edhe figura të tjera, edhe lider të tjerë të bashkimit europian, shtetet fuqishme, Franca e Gjermania, që shpeshherë i kanë tërhequr vëmendjen në Kosovës, duke thënë se qeveria po vepron pa u koordinuar me aliatët. Si pas jush, sa po themi e ka mbajtur peng procesin integrues të Kosovës, Kryeministri Kurti dhe mënyra se si qeveria e ti i është qasur apo ka drejtuar politikat e jashtme? Realisht, për fatkeq, Kosova ende është peng i këtyre politikave, po themi, të ngurta.
pra se të cilat nuk shpinë në ndonjë rezultat signifikant. Pra ne mund të lëvizëm nga pikë A në pikën B, por ajo nuk e bën një politikë të suksesshme nëse nuk shkojmë deri në pikën e fundit. Që i bie pa një koordinim të theksuar mes partnerëve. Kosova e ka të pamundur të lëvizë edhe jashtë Tiranës, e mos flasim për më larg. Pra çdo integrim i Kosovës në BE, në Këshillin e Evropës apo në NATO mbaret ekskluzivisht nga Gjermania, Franca dhe SBA-ja. Normalisht, jo vetëm, por këto janë ato, po themi ato motorët kryesor të cilat vendosin që një shtet do të mund të integrohet në këto mekanizma apo jo, apo çka duhet të plotësoj. Dhe këtë Kosova nuk është që nuk e ka ditur, por për shkak të politikave populiste, për shkak të disa votave plus minus, ka bërë politika më shumë kthim mbrapa se sa që do një suksese story. Pra ju kujtohet, kur për shembull nga njëherë është vendimi i duhur, në kohën e duhur mund të jep një rezultat jashtëzakonisht pozitiv. Nga njëherë një vendim i duhur në një kohë jo shumë të duhur nuk prodhon shumë rezultat. Për shembull ju kujtohet vendimi për tokat e manastirit të Deçanit. Pra, kur është marrë vendimi nga qeveria Kurtit, nuk e ka pas efektin e duhur. Sepse po ta kishë bërë qeveria Kurtit në mandatin e parë, efekti kishin shumë i madh. Pra, këto janë ato gabimet të cilat po na kushtojnë edhe me antarësimin në Këshillin e Evropës, edhe me shumë gjëra të tjera. Prandaj mendoj që fjalat populliste që ka thënë për shembull qeveria Kurti që tokën e japëm, jetën e japëm, tokën nuk e japëm, këto janë politika komuniste, nuk janë as populiste më. Pra, tokën e dhan, por jetën nuk e dhan. Prandaj duhet pasur politika duhet të jetë më gjakftoft, më racionale. Nuk mundemi që politikën e ashme ta udhëheqim sukur në politikën e brendshme me parulla populliste, sepse mandej dështimi është edhe kolosal. Por si do të qoftë, jemi ku jemi, ka hapa pozitiv, nuk po themi që nuk ka, por nuk është ajo e dëshirueshme. Për shembull, shumica e njerëzve kanë pritur nga qeveria Kurti një qeveri më progresive, më të zhdërvjellur, më diplomatike, sepse është një shprehje shumë e thjeshtë. Pra, në diplomaci është sikur diplomacia pa instrumente muzikore është sikur kur nuk e fare forca ushtarake. Pra, e pazbatueshme është. Pra, diplomacia e Kosovës nuk i ka instrumentet e fuqishme, po themi, figurative, muzikore, dhe e ka të pamundur të implementoj diçka në mënyrë unilaterale. Pra, ndaj duhet kjo koordinimi më i thellë, dhe mendoj që nështë gabimi më strategjik ka qenë që në marveshen e Bruxelles dhe të Orit nuk janë vendosur ato tri kushtet shumë të rëndësishme. E para ka qenë njohja nga Serbia në mënyrë ligjërisht obligueshme. Pra, kjo do të ishte ajo fitore e madhe. E dyta ka qenë nëse nuk ndodhe para, e dyta do të duhej të ishte një njohje nga 5 vendet të BE-s, sepse mande kjo e hap rrugën e gjithë. Pra, edhe nëse Kosova po themi i zbaton të gjitha kriteret e Bashkimit Evropian, dhe po themi kushtimisht bëhemi sikur Zvicra, me traktatin e Lisabonës ne nuk mund të integrohemi në BE sepse duhet konsenzusi i 27 vendeve. Pra shikoni domethënë strategjikisht nuk kemi lëvizur në formën e duhur. Po, dhe madje duket se edhe krahasimisht me, po themi përqendruar tek raportet e Kosovës me aleatët, edhe me Tiranën zyrtare, duket se qeveria Kurti ka një lloj distancimi edhe madje herë pas here e lën kuptohet se Shqipëria sipas qeverisë Kurti po fut hundët në punët e brendshme të Kosovës. Ndoshta edhe kjo, edhe ky moment mund t'i ketë prishur punë, po themi zhvillimit e integrimit më tejshëm të Kosovës. Megjithatë, përqendruar edhe pak profesor përpara se të ndajemi tek deklaratat e sotme që ka prodhuar procesi i Berlinit, ka qenë vetë kancelari gjerman Scholz, i cili është shprehur se duhet një dinamik e re në marrëdhëniet Kosovë-Serbi. Si e lexoni ju këtë mesazh? Po, dinamika e re është, kjo është një ndryshim pak i politikës së BE-s që e shoh shumë pozitive, për shkak se është kriju komisioni, tash komisioni i ri evropian, me një vizion tjetër që vizioni kryesor pra është integrimi sa më shpejt i vendeve të Ballkanit perëndimor në Bashkimin Evropian. Kjo pika e parë dihet pra marrja pra hapja e negociatave me Republikën e Shqipërisë, që është një lajm jashtëzakonisht pozitiv, dhe ndarja që është bërë nga Moshnia Veriore është bërë pikërisht për t'i treguar Maqedonisë që ju duni të jeni më fleksibel dhe më pragmatik në politikë, gjë që qeveria e re maqedonase nuk po e bën, dhe prandaj është penalizuar në këtë aspekt. Nuk është çështja vetëm e termit të Komitetit Bullgar në Maqedoni, por është çështja e qeverisë së re e cila mund të penalizohet edhe më tutje. Esenca është pra, kjo fjali po të regon që qeveria Kosovës e ka obligim unilateral me zbatum më marveshën. Pra, nëse dëshirojmë të kemi akces dhe qasje në fondet e BE-s, është e
është shkruar në aneksin e orit që vendet në mënyrë unilaterale duhet të lëvizin Turqie. Prandaj mendoj që vendimet unilaterale nga njëherë mund të mos jenë të mira, por nga njëherë nëse ka një konsenzus brenda BE-s dhe Kosovës, që nëse Kosova e zbaton marrëveshjen për çka Kosova është zotuar, ne nuk duhet ta lidhim fatin ton me një shtet sikur siç është Serbia, sepse Serbia nuk e ka synim integrimin në BE. Edhe në punë ditës Serbia është antare e OKB-s, Kosova nuk është. Serbia është antare shumë mekanizmave rajonal dhe ndërkombëtar që Kosova ende synon të bëhet. E ato mund të bëhen nëse ne tregohemi më të zgjuar dhe më racional pra në këtë real politikë, në të cilën sot i kurtë ka problem, por po besoj që po lëviz nga dalë, por shumë nga dalë. Dhe nga njerë, ato hapat e nga dalë shumë mund të jenë penalizu, sepse në humbin shumë kohë, nësa rezultati në fund të ditës duhet të jetë i njëti. Por rezultati i njëti në kohën e gabuar nuk është shumë frikëdhënës. Po besoj që qeveria Kosovës mund të mësoj shumë nga gabimet që i ka bërë dhe t'i përmisoj, ato mund janë të mundshme, por shpresojmë që hapat e radhës të jenë edhe më serios. Pra, për shembull, dërgimi i asociacionit në gjykatën kushtetuese. Kjo do t'i japte rrugës Kosovës shumë, edhe pa implementuar asociacionin, vetëm dërgimi i atij drejtë në gjykatën kushtetuese Kosovës i hap jashtëzakonisht rrugë për integrimin në Bashkimin Evropian, e pse jo edhe antarësimi i Kosovës në NATO në një kohë shumë të shkurtër. Sepse ka ndryshuar gjithçka, edhe Kosova duhet më ndryshuar për shkak të gjeopolitikës kontinentale. Po, dhe në këtë konfigurim të ri, po themi të asaj se çfarë po ndodh në arenën ndërkombëtare, ka vijon që të ketë problematika si në kufi me Serbinë, ka që ministri i mbrojtjes Maqedonësi, i cili ka bërë deklarata edhe në përmjet ndjeshme, po ashtu ka pasur dhe një zhvillim Mitrovicën e Veriut që lidhet me ish-kryetarin e listës serbe Goran Rakić, i cili është sulmuar brutalisht. A ka vërtet tension në veritë Kosovës, apo po prodhohen situata, apo thënë për të mbajtur gjallë situatën aty? Jo, e para se përket dërgimit të ushtrisë, mendoj që është pak më shumë formë qesharake për politikën e brendshme serbe, sepse në fund të ditës çdo tentim i serbëve për të ndërhyrë në veri do të ishte edhe fiasko e vetë NATO-s. Pra NATO si organizatë, po themi kushtimisht ndërkombëtare, do të turpërohej nga një akt i tillë, kur dihet raportet e forcave NATO dhe Serbi. Pra këto nuk e shoh shumë serioze, sepse janë edhe forcat tona, edhe forcat e NATO-s, nuk besoj që ai më shumë është një provokim sa për të ndezur debat dhe për të prodhuar një politikë të brendshme brenda Serbisë, por nuk çon pesh fare ajo, sepse nëse ndodhi gjë e tillë, atëherë NATO është fajtore që po ndodh. Pra Kosova është aty, nuk kemi nga të ikim. Sa për këtë pjesës e dytë, ajo rrahja brutale e ish kryetarit të listës serbe, më shumë është larje e sapash e bandave kriminale për borxhe, ashtu që ka po flitet në brenda komitetit serb në veri, po flitet që për shkak të një borxhi që Zoti Rakić ka krye terroristit Radojčić, apo ndoshta për shkak që nuk ka arritur që të implementoj politikat e grupeve terroriste në veri tash, pasi që Kosova e ka shtrirë një, po themi, një dozë të suverenitetit në aspektin policor, dhe këto mund të jenë ato politikat e dyta brenda komitetit serb që po ndodhin, pra nuk kanë lidhje me tensionimin e situatës. Më shumë është, domethënë, larje e sapash e bandave kriminale në veri. Edhe një koment ju lutem për situatën e brendshme politike në Kosovë, përgjimet Lila Radojčić, a duhet që të paktën të ishte shkarkuar nga posti i shefit grupit parlamentar të vetëvendosjes zonja Lila, sipas kësaj duhet kishte një qëndrim më radikal dhe të prerë nga zoti Kurti? Po të kishim pas një shoqëri normale, po e harrojmë vetëvendosjen, po vetëvendosja ka dhënë shumë kritere të po themi të fuqishme, ka kriju standarde të fuqishme. Pra në vetëvendosje, vetëm nëse dyshohesh për diçka, ti duhesh të shkosh me ne në paraburgim e kështu me radhë. Kështu e kanë kërkuar për çdo politikan në periudhën e kaluar tash, e kanë harruar këtë standard dhe kanë rënë jashtëzakonisht poshtë. Kjo që ka ndodhur, këto përgjime, është jashtëzakonisht skandaloze dhe nuk ka fare etikë politike. Pra këto etika ka vdekur në, po themi, në kuadrin e elitës politike kosovare, sepse si përgjim mund të jetë shumë i dyshimt, por veprimet që janë marrë pas atij përgjimi, le me të kuptu që përgjimi është original. Sepse në përgjim flitet për marrjen e disa vendime, si paga minimale, zëvendësimi i një gjykatësi në gjykatën kushtetuese përmes listës serbe, etj. etj. Pra këto janë veprime të verifikueshme që janë verifikuar që kanë ndodhur. Pra realisht përgjimi është original. Por çështja morale dhe etike në politikë është një pikpyetje shumë e madhe edhe në perëndim, por në Kosovë do duhet, sepse po flitet me një person i cili ka një ndikim shumë negativ në politikën kosovare, dhe zonja kosovare Lila është dashur vetë të largohet pak të minimumit,
është largimin nga shefja e grupit parlamentar, por maksimumi do duhet që edhe organet e drejtësisë më njëherë të kyçëshin paktën ta verifikonin se a është e vërtetë. Nëse është e vërtetë do duhet mandej të shkonte në procedurë normale, ligjore, se çka ka ndodhur dhe si ka ndodhur, që të verifikohet gjithçka. Pra ky është një shtet, kështu do duhet ta shënim një shtet normal. Unë mendoj që vetëvendosja në këtë pikë ka dështuar jashtëzakonisht. Profesor, shumë kënaqësi komunikimi. Ju lutem, ishte kënaqësi gjithashtu. Ne ndajemi këtu për një shkëputje. Ne jemi rikthyer në studio. Ish kryetari i Bashkisë Pogradecit Eduard Kapri merret i pandehur nga SPAK për shpërdorim detyre, po kolegu Ermal Via do të na sjellë më tepër detaje. Ermal, të përshëndes, për çfarë akuzohet ish kryetari i Bashkisë së Pogradecit? Atëherë prokuroria e posaçme ka marrë të pandehur ish kryetarin e Bashkisë së Pogradecit Eduard Kapri për akuzën e shpërdorimit të detyrës. Së bashkë me Kaprin të pandehur janë marrë dhe dy punonjës së Bashkisë së Pogradecit, bëhet fjalë për Besmira Nikon dhe Besian Meçon, të cilët në fakt sipas prokurorisë rezultojnë se në bashkëpunim me Kaprin, i cili në kohën kur dyshohet se ka kryer veprën penale mbante postin e kryetarit të bashkisë, të kenë shpërdoruar detyrën duke lejuar ndërtimin e një pallati 14 kate ku leja në fakt ishte pezulluar, pra leja ndërtimore. Nga hetimet e prokurorisë ka rezultuar se administratori i kësaj kompanie fillimisht ka qenë Eduard Kapri në vitin 2009, kohën në të cilën është marrë leja pranë Bashkisë së Pogradecit për të zhvilluar punime, por punime duhet të përfundonin brenda një afati 5 vjeçar, ndërsa në kundërshtim me ligjin nuk janë përfunduar punimet brenda këtij afati dhe në tejkalim të këtyre afateve është kërkuar një tjetër leje sa i takon ndërtimit të këtij pallati, por në atë kohë ka qenë në cilësinë administratorit vllai i kryetarit të bashkisë, pra vllai Eduard Kaprit, ku më pas i është miratuar leja, por në kundërshtim me ligjin, thot prokuroria e posaçme, duke e marrë kështu të pandehur Eduard Kaprin për verë penale të shpërdorimit detyrës. Përveç zhvillimit të ndërtimit të këtij pallati, gjithashtu SPAK ka dyshime se janë ndërtuar dhe dy kate të tjera shtesë, por këto në kundërshtim me ligjin. Edhe tashmë do të përballet me akuzën e shpërdorimit detyrës. Kujtojmë që më herët Kapri është marrë i pandehur nga ana e prokurisë së posaçme, por të dyja shkallët e gjykimit, qoftë ajo shkallë së parë, qoftë edhe ajo e apelit, e kanë shpallur atë të pafajshëm në lidhje me organizimin e një tenderi për blerjen e druve të zjarrit në kohën kur Kapri mbante postin e kryetarit të bashkisë. Por tashmë do të përballet me një tjetër akuzë, siç është ajo shpërdorimi i detyrës në lidhje me ndërtimin e pallatit që dyshohet se është bërë tej kalimit të afateve të ndërtimit. Ermal, të falenderoj që më kështu në të lidhet e drejt për drejt me kolegun Ermal Via, me që nëse jemi tek lëvizjet e drejtësisë, gjykata e Korçës ka lënë fuqi masën arrestit me burg për tre dëshmitarët e vrasjes e Egli Progës. Në seancën për njohjen e masës sigurisë të tretë të arrestuarit mohuan që të kenë ndërhyrë në serverin e kamerave të sigurisë, avokatët mbrojtës kundërshtuan kërkesën e prokurorisë për arrest me burg duke kërkuar detyrim paraqitje sepse sipas tyre të proceduarit ishin paraqitur rregullisht para oficerit prokurorisë gjyqësore. Pamjet e serverit kamerave të sigurisë lokalit Voltan Shkullakut janë ekspertuar në Bullgari dhe pritet edhe rikthimi i këtyre pamjeve. Një 16 vjeçar nga Afganistani që ishte trafikuar nga vendi i tij dhe mbaj me forcë dhe shfrytëzoi për punë u shpëtua nga policia e Shkodrës që ka arrestuar njërin prej autorëve. Në kërkim për trafikimin e të riut është shpallur edhe Kristian Pashuku, uniformat blu u vunë në lëvizje për rastin pas informacioneve të marra nga Interpol Tirana. Një 16 vjeçar nga Afganistani që mbaj me forcë dhe shfrytëzoi për punë një servis në Shkodër është mundur të shpëtohet në gjendje të mirë shëndetësore. Policia e Shkodrës ka arrestuar njërin prej shfrytëzuesve të miturit dhe ka shpallur në kërkim vëllain e tij. Ngjarja është regjistruar në fshatin Bërditse Madhe. Adoleshenti që dyshohet se ishte i trafikuar ishte detyruar të punonte në servisin e dy vëllezërve, Alejandro dhe Kristian Pashuku. Vëllai tjetër dhe babai i autorëve janë proceduar penalisht në gjendje të lirë, njofton zyrtarisht policia e Shkodrës. Gjatë kontrollit në servis, uniformat blu gjetën dhe sekuestruan një armë zjarri automatik, një pistolet imituese, një armë sportive dhe municion luftarak. Informacionet për të miturin afgan që mbaje me forcë në ambientet e servisit, policia Shkodrës i mori nga Interpol Tirana. Kristian Pashuku, 33 vjeçari i cili është shpallur në kërkim, akuzohet për trafikimin e të miturit, ndërsa vëllai i arrestuar, 18 vjeçari Alejandro Pashuku, akuzohet për armbajtje pa leje.
Për veprën penale të armbajtjes pa leje akuzohen dhe vëllai autorëve dhe babai i tyre, të cilët janë vënë nën hetim në gjendje të lirë. Po ashtu ata akuzohen edhe për fshehje të të ardhurave dhe kontraband. Jemi rikthyer në studio, zëvendës kryeministria, njëherë është edhe ministri i infrastrukturës dhe energjisë Belinda Balluku ka inspektuar sot punimet në lotin numër 6 të unazës së madhe të Tiranës, një pikë e rëndësishme kjo për sa i përket lëvizjes brenda kryeqytetit, po edhe të gjithë mjeteve që vijnë nga qytetet e tjera të Shqipërisë. Ndjekim. Madhe. Një lot i cili fillon me një rreth rrotullim ku lidhet Tirana pranë Medajtin dhe më pas futet në projin e Gjerozës, të cilin e kemi zgjedhur pikërisht për qëndruar në shtratin e projit, pasi nëse do të shkoni majtas apo djatha, intensiteti i prishjes së banesave do të ishte shumë i lartë. Dhe për këtë arsye, duke qenë se jemi futur në shtratin e Gjerozës për të bërë të gjithë këtë autostrad, rrug urbane të kategorisë A, duhet a themi këtë, me shpejtësinë 140 km. Sigurisht ka qenë një sfidë për ne, pasi na është dashur që këtë projin e Gjerozës ta zbusim dhe ta fusim në një kolektor, apo jo? Që shkon përgjatë gjithë rrugës. Kolektor, inxhinier i cili ndjek gjithë gjurmën e rrugës. Këtu i kemi bërë një shërbim edhe Bashkisë së Tiranës, duke qenë se në portat që kemi krijuar ne, Bashkia e Tiranës mund të ketë akses dhe pas çdo prurje të madhe, pra pas një shiu apo një periudhë të gjatë shiresh, mund ta pastroj prurjet her pas here, duke mos lënë që të krijohen bllokime apo problematika të tjera. Ku jemi tani me ecurinë genti? Ecuria e punimeve është e kënaqshme, është sipas grafikut të punimeve, ka kaluar 70% e realizimit fizik, kanë mbaruar të gjitha gërmimet, masat mbrojtëse me mure, ka përfunduar pothuaj nyja në rrugën Myslim Keta, e cila do na lidh gjithashtu me rrugën e Arbrit, do jetë një portë tyrëse për Tiranën. Aty kemi pasur një sër shpronësimesh dhe prishesh apo jo, rreth 95 objekte. 95 objekte në total, një numër i konsiderueshëm do të thoja, po që janë realizuar të gjitha prishjet. Aktualisht janë... Stabilizanti këtu pas ka një ngjyrë shumë interesante, është pak i kush, po ta shikoni në të gjithë gjurmën. Nga i kemi marrë stabilizante? Okay, nga tuneli Morizit, shu që prendaj ka këtë ngjyrë. Shumë mirë që tuneli Morizit ka shërbyer faktën në diçka në këtë botë. Sepse... Edhe nga Llogaraja kemi këtu. Okay, atëherë duhet të dim që në Tiranë, në lotin 6, stabilizantët vinë nga dy tunelet, nga Morizi dhe nga Llogaraja, por kjo ngjyra e veçantë pasi ne kemi bërë inspektime pothuajse në të gjithë gjurmën, por kjo ka një ngjyrë veçantë dhe kjo e kuqja patjetër është e Morizit, se Llogaraja është komplet e bardhë. Çfarë pritet në ditët në vazhdim? Si është procesi i kantierit? Këtu kanë filluar shtresat rrugore që i quhen, ka filluar stabilizanti. Me mbarimin e stabilizantit, nga mesi i tetorit mund të fillojnë edhe shtresat asfaltike. Ne pritshmëritë i kemi që në fund të muajit nëntor të i përfundojmë të gjitha punimet në këtë kantier. Mos bë premtime të cilat unë i shënoj edhe do filloj në mes të nëntorit të them ku është premtimi që ke dhënë. Pasi në çdo rast ne kemi bënë një afat për të gjithë unazën, e cila duhet përfundoj para mbarimit të këtij viti. Dhe siç kemi thënë, është shumë e rëndësishme duke qenë se këtu kemi disa lote që punojnë njëkohësisht, të kemi një koordinim mes palëve. Përshëndetje, puna mbar. Si jeni? Si jeni ju? A jeni mirë? Si po ecën puna? Mirë, shumë mirë. Bëhet çfarë? Ulodhët? Në ndërkohë, këtu pra, mendoni që mund të mbarojmë në fund nëntorit? Mendojmë që mund të mbarojmë. Si që tham, shtresat rrugore kanë filluar tashmë, nuk na pengon asgjë përveç kohës nëse do mbaj e mirë. Problematika tjera nuk kemi. Me gjithë atë në patëm, javët e parat shtatorit ishin goxha me reshje, por besoj që gjatë kohës shtrimi stabilizantit reshje duen, apo jo, edhe për bërë në gjeshjen e materialit. Por, kur fillojmë pjesën e konglomeratit, apo edhe të shtresave asfaltike, reshjet na krijojnë një farë problematike, jemi në vjeshtë, është normale që do kemi edhe
gjatë periudhës dimrit madje do kemi rreshje përpara, megjithatë me një grafik të duhur edhe me koordinime në të gjitha kantieret jam e sigurt që do t'ja dalim për të mos kaluar jashtë afatit. Kemi linjën e tensionit lartë që sot është ajrore, me në bashkëpunim me OST-n kemi vendosur që këtë linjë ta bëjmë na në bankinën e rrugës së re, do jetë gjitha nën toksore, linja e re. OST-shoja dhe OST-ja kanë pasur një rol të rëndësishëm në gjithë pjesën e dytë të UNAZ-ës, pra nga Shqiponia edhe deri në rrethrotullimin e Dajtit, që më pas lidhet edhe me pjesën tjetër, pra atë të segmentit që lidhet me zonën e Bryllit, aty ku mbaron UNAZ-a ekzistuese sot. Kështu që ju është dashur si operatorit të transmetimit, ashtu edhe operatorit të shpërndarjes, që të jenë pjesë e grupeve të punës për të lëvizur disa nga linjat kryesore, si ato transmetimit dhe ato shpërndarjes, dhe madje edhe duke i përmirësuar ato. Pra aty ku i kemi pasur ajrore, i kemi kaluar nën toksore me ABC. Ky bashkëpunim ka qenë i shkëlqyer, nuk ka krijuar fare vonesa dhe duhet të thënë që është shumë e rëndësishme në raste të tilla që të gjithë komponentët të koordinojnë. UNAZ-a e madhe e Tiranës do të lehtësoj shumë trafikun në qytetin e Tiranës, do të shpërndajë trafikun pa pasur nevojë për të hyrë nëpërmjet qendrës. Kështu që me këtë investim nga autoriteti rrugor shqiptar dhe Ministria e Infrastrukturës, themi se kemi arritur një objektiv tjetër. Një objektiv tjetër në infrastrukturën urbane, e cila ndërlidhet në mënyrë moderne me të gjithë pjesën e infrastrukturës kombëtare, që janë autostradat që vijnë të gjitha në Tiranë apo dalin nga kryeqyteti. E rëndësishme është të ruajmë të njëjtën linjë të sinjalistikës, të njëjtën linjë të mobilimit urban, pra ndriçim, gjelbrim dhe gjithçka tjetër për të qenë sigurisht në të njëjtën mënyrë të dizenjuara gjatë gjithë akseve, por edhe duke plotësuar atë që kemi thënë nga fillimi, kushtet urbane të këtyre autostradave. Këto praktikisht janë autostradat mirë fillta, por me qënë se përshkojnë zonat ekzistuese mes për mes, apo në kratë të tyre, po ndërtojnë, si që është në zonën e Paskuqanit, po ndërtojnë komplet njësi të reja banime, ne do duhet që të jemi shumë të kujdesshëm me mobilimin urban. Shumë faleminderit për inspektimin sot, jam e kënaqur me ecurin. Shpresoj të vazhdohet me të njëjtin ritëm për dorëzuar si pas afateve. Faleminderit. Ne kemi mbritur kështu në fund kësaj hapësire informative. Ju rikujtoj se për më tepër informacion mund të klikoni faqen tonë zyrtare të webit abc.news.al, ku mund të lexoni lajmet më të fundit nga vendi rajoni e bota, apo edhe të na ndiqni në valët e radios në 105 FM. Bashkë miru takofshi.